Nëse popullsia e përgjithshme e botës vazhdon të rritet me një normë mesatare prej 1%, disa vende po të kurren në formën më drastike çdo vit, mes tyre Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut. Banka Botërore e Rendit, Maqedoninë e radhit të pestën mes 10 vendeve në botë që po përjetojnë tkurrjen më të madhe të popullsisë. Sipas të dhënave të Bankës Botërore për vitin 2024, numri i përgjithshëm i popullsisë së vendit u zvoglua me -1.97%. Si pasojë e emigracionit dhe normave të ulta të lindshmërisë. Sipas të dhënave të Bankës Botërore, 42 vende dhe territore po të kurren, ku disa prej tyre po përjetojnë rënje më të shpejta se të tjerat. Kosova kryeson listën botërore për rënjen më të fortë të popullsisë, me një tkurrje rekord prej -9.69% në vitin 2024. Shqipëria po ashtu renditet në 10 vendet me reduktimin më të fortë të popullsisë në Evropë në dekadën e fundit. Popullsia e vendit u zvoglua me -1.15%. Emigracioni masiv, sidomos i të rinjve drejt vendeve të Bashkimit Evropian, po e kthen këtë fenomen në një sfidë serioze demografike dhe ekonomike për vendin. Evropa juglindore kryeson në rënjen e popullsisë, duke regjistruar norma të larta emigracioni gjatë dekadave të fundit për shkak të hendekut të pagave me pjesën tjetër të kontinentit, si dhe liberalizimit të masave për lëvizjen e fuqisë punëtore. Një tjetër trend interesant është përfshirja e ekonomive të mëdha si Gjermania, Japonia, Kina dhe Italia, ndërsa rënjet e tyre janë modeste. Madhësia e këtyre vendeve do të thotë që ndryshimi demografik mund të ketë efekte të tjera globale, thuhet në publikim. Sa i përket strukturës moshore, popullsia maqedonase po plaket gjithnjë e më shumë. Në periudhën nga viti 2014 deri në vitin 2024, pjesa e popullsisë së moshuar 65 vjeç e lartë u rrit nga 13.5% në 18.6%. Në periudhën nga viti 2014 deri në vitin 2024, numri i lindjeve u ul me 7.535 dhe shkalla e lindjeve u ul nga 11.4% në 8.8%.